Në Mitrovicën e Veriut, serbët janë ngritur në protest pasi kundërshtojnë hapjen e urës në Bilumin Iber, e cila qëndronte e mbyllur që nga koha e luftës. Të gjitha zhvillimet atje po i ndjek nga afër gazetarja jon Leonida Bajrami, të cilën e kam në një lidhje të drejtë për drejtë. Leonida, si është situata dhe çfarë masash ka marrë policia e Kosovës dhe KFOR-i për të mos lejuar përshkallëzimin e kësaj proteste? Ju përshëndes, atëherë tashmë ka përfunduar protesta e serbëve të Veriut të Mitrovicës, të cilët po e kundërshtojnë hapjen për qarkullim edhe për veturat të urës mbi lumin Iber. Deri më tani policia e Kosovës edhe tash po vazhdon të qëndrojë në hapësirat ku mbajt protesta e tyre, në pjesën e fundit të sheshit Car Lazar, shumë pranë urës që ndajnë Mitrovicën, në pjesën veriore dhe jugore të saj me mesjerash, për pos njësit e vëdështuare të policisë së Kosovës, po ashtu edhe KFOR-i, kryesisht KFOR-i italian, ishte i vendosur mbi urën e lumit Iber, e po ashtu kishte shtuar edhe patrullimet për gjatë hapsires ku umbajt protesta. Qytetarët serb në këtë protest kërkojnë që ura të mos hapet, ata e cilësojnë po ashtu si vendim të një anshëm të qeverisë Republikës së Kosovës hapjen e urës Ibrit, ata thonë se nuk është e sigur një gjë e tillë dhe kërkojnë po ashtu që pasi në pushtetin lokal të Mitrovicës së Veriut të vinë ose të rikthehen prapë serbët, atëherë mund të diskutohet edhe përmes dialogut në këtë rast në Bruksel çështja e hapjes së urës së Ibrit. Megjithatë, për momentin ata vazhdojnë kundërshtimet e tyre për një gjë të tillë. Lorita, ky tubim erdhi vetëm pak ditë pasi qeveria e Kosovës mbylli 9 filiale të postave serbe në Kosovë. A ka ndikuar edhe ky vendim në zemërimin e serbëve? Atëherë serbët pretendojnë edhe në protestën e tanishme edhe në protestat e kaluara që prej largimit të tyre nga institucionet e Kosovës më 5 nëntor të 2 viteve më parë, pra 5 nëntor të vitit 2022, pretendojnë që janë në një terror si që quajnë ata të kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit. Ata thonë që mes tjera shveprimet e fundit i kanë lënë ata të pashpresë, shka edhe në protestën e sot me pretendojnë që për të larguar kjo ata duhet të marrin mbështetje edhe nga ana e KFOR-it, sidomos për çështjen e hapjes së urës së Ibrit mes tjerash, po ashtu ata kërkojnë garanci edhe më të madhe nga ambasadat e vendeve të Kuintit, që kanë në disa pankarta me të cilat protestuan ata, u tha se nëse hapet edhe ura mbi lumin Ibër, atëherë përgjegjës për çka do që ndodhë këtu do të jenë Bashkimi Evropian, vendet e Kuintit dhe KFOR-i. E qartë, faleminderit Leonida Bajrami.